Investimi për disa miliona eurosh nga rruga tregtare e deri tek Pallati i Kulturës, brenda të cilit gjendet edhe sheshi Liria, ende nuk ka përfunduar. Por, pavarësisht këtij fakti, një pjesë e mirë e këtij investimi është dëmtuar pa u prerë akoma shiriti i inaugurimit. Vetëm 2 ditë pasi televizioni Adrianet pasqyroi realitetin e sheshit Liria, ku një pjesë e investimit akoma të papërfunduar kishte pasur dëmtime, tashmë ka nisur punimet riparuese për drejtimin e kolonave dekorative që ndajnë pjesën e këmbësorve nga ajo e autoveturave. Ky sigurisht që është një lajm i mirë në radhë të parë për qytetarët dursak, nga xhepat e të cilave janë paguar paratë e këtij investimi. Adrianet kështu konfirmohet si një media e cila në plan të parë vendos interesin e publikut, duke u bërë pasqyruese dhe përçuese e çdo problemi me të cilin mund të përballet si qytetari ashtu edhe vetë qyteti. Sigurisht që është akoma më mirë kur ky zë që buron nga media dhe opinioni publik dëgjohet edhe nga strukturat e pushtetit, duke u kryer riparimet pa degraduar më tej situata.